E gjithë kjo histori me Bregovicin duke qartë se u shty nga Edirama, e as nga Bashkia e Korçës, e as nga Pronari i Birrës për të konkretizuar sadopak për rallën e Ballkanit të hapur, që nuk ja ka fërshëlluar njëri, nga që normalisht është një agenda alla workshop e jo një ide reale për të diskutuar në Ballkan. Sulmi i Ramës dhe njerëzve mediatik pranë tij ndaj Albin Kurtit ngjan me legjendën urbane të Shabanqoses, i cili ngacmonte e këdon rrugë se i shanin hundën, edhe kur askush as e kishte mendjen tek hunda e tij. E në këtë rast, Albin Kurti as e ka pasur mendjen te Edi Rama, përveç rasteve kur si kryeministri i Shqipërisë i është dashur ta respektojë dhe t'i bëjë qokat e duhura. Edi Rama prej kohësh në publik, kur përmend Albin Kurtin, thot se nuk do të flasë për të, duke refuzuar gjasme ta përmend, por pyetja natyrisht është e porositur. I gjithë ky teatr fshati vjen pikërisht sepse është Albin Kurti që nuk e përmend asnjëherë me emër Edi Ramën. Merrni fjalimet e Kurtit, të paktën që kur marrëdhëniet e tij me kryeministrin shqiptar kanë nisur të tensionohen. Nuk ja ka përmendur asnjëherë emrin, asnjëherë, madje edhe në rastet e takimeve bilaterale, Kurti përmend kryeministrin e Shqipërisë. E realisht kjo është drama e madhe e bablokut. Fakti që Albin Kurti as nuk e vë fare, po fare në pull. Në rastin e stuhis për Bregovicin, natyrisht që njerëzit do të reagonin. Kanë reaguar jo vetëm njerëz të vetëvendosjes, apo struktura të saj në Shqipëri, çka është krejt normale, por edhe kritik të ashpër të Albin Kurtit, si Migjen Kelmendi, Berat Buzhala, apo edhe neutral politik, që kanë shprehur kundërshtimin e performimit të artistit me shtetësi serbe në Korçë. Kjo sepse ka një gjë të qartë këtu. Goran Bregović gjatë bombardimeve të NATO-s ndaj Serbisë për Kosovën mbajti anën e Beogradit, pra në mënyrë të hapur u rreshtua kundra shqiptarëve. Shumë e thjeshtë si logjik. Është krejt e natyrshme që të ketë reagime kundër, e këto reagime të bëhen pjesë e debatit në media dhe opinion, madje edhe të kthehen në betejë politike. Nuk ka asgjë tabu që patriotizmi si logjik të jetë ideologji, pavarësisht se në Shqipëri nuk ka pasur kurrë një forcë politike patriotike. E në Kosovë po, është vetëvendosja, e cila ka arritur të marrë 50% të votave të popullit të Kosovës, pikërisht duke insistuar në platformën patriotike. Gjithsesi, Albin Kurti nuk ka ndërhyrë direkt në rastin Bregović, sipas gjasave sepse ka konsideruar një argument banal e të stisur e jo thelbësor. Por edhe sikur ta ketë bërë nga aspekti politically correct, sërish ka qenë etik, madje më shumë se ç'duhet. Po përse Edi Rama vijon ta luftoi me një fuqi të tillë donkishoteske, tamam si heroi i Cervantesit me mullin të erës që i konsideron si përbindësha, metafora është e qartë. Albini është një përbindësh politik në sytë e Edi Ramës, por ky i fundit nuk e sfidon në thelb, në bazën e asaj që kryeministri i Kosovës ka ngritur kauzën. Pasi Edi Rama nuk ka kauzë. Jo, nuk ka. E keni vënë si kacaviret pas çdo vakije, si hoxha apo dervishi i fshatit, si kryetari i sebepit që tjerë tjerë lesh pa pushim. E pas çdo vakije gjen një tjetër, nga tërmeti, te pandemia, te afganët, e të tjera e të tjera. E aty thur fabulën e tij mediatike, por që nuk ka një diskurs bazik për Shqipërinë e shqiptarët që nuk jetojnë në Republikën që ai është kryeministër. Albin Kurti e di se çfarë kërkon. Kërkon një ndalesë të koncesioneve të shqiptarëve ndaj Serbisë, pasi ka luftuar planin Ahtisari, ka luftuar demarkacionin, asociacionin, shkëmbimin e territoreve, kërkon një Kosovë të qeverisur nga shqiptarët pa i dhënë serbëve asgjë, të cilët së paku duhet të kërkojnë falje për gjenocidin. Një ideologji që ka te shumica e shqiptarëve një rezonim perfekt. Edi Rama nuk e ka pasur kur këtë vizion, as ka luftuar asnjëherë për këtë. Ai ka luftuar gjithmonë për kauza që kanë qenë të tjerëve. U bë antikomunist kur ishte pjesë e një familje nomenklatur, u bë socialist kur ishte një armik i ashpër i socialistëve shqiptar, u bë kryeminister sepse donte të kishte pushtet të madh. E kjo është kauza e vërtetë e Edi Ramës. Po ta heqësh Edi Ramën nga pushteti, ai s'është asgjë. Edhe postin e bashkisë la se i thanë se do të bëhej kryeminister, pasi ndryshe nuk e linte, edhe pse kishte 3 mandate rresht që e kishte bërë balt. Albin Kurti është krejt e kundërta e tij. Ai u largua nga pushteti pikërisht sepse nuk donte të bëhej pal me logjikën e shkëmbimit të territoreve. Edhe sot flitet se duan ta heqin nëse ai nuk bindet për të mbyllur marrëveshjen me Serbinë. Sot nuk e bëjnë kaq kollaj natyrisht, sepse ka më shumë se gjysmën e Kosovës me vete, por sërish ai është gati të largohet vetëm për të mos e bërë atë kompromis për pesë pare. E propagandistët e Ramës i përmendin se s'ka bërë këtë, nuk po lëviz, nuk po e mbyll marrëveshjen me Beogradin e të tjera. Albin Kurti pikërisht për këtë është zgjedhur dhe qëndron në këmbë, për të mos e mbyllur marrëveshjen me Beogradin si një pazar, por si një betejë. Ndryshe, vetëvendosja dhe ai vet do të ishte si partitë e tjera. Madje kanë tentuar edhe ta latojnë lëvizjen e tij në jahtet e devolve, por nuk ka bërë fajde. Vetëvendosja nuk është një parti, është një kauzë. E këtu është ndryshimi me Edi Ramën. E këtë nuk e kuptojnë fare propagandistët e tij që marrin miliona, dhe ata që mbrojnë Kurtin vijojnë të humbin për këtë gjë, por që në fund e mendojnë si ai.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.